tjera të Kosovës na flet Uksaliu, të cilën po e ftojmë në studio. Intensitetin e aktiviteteve të cilat po i mbani gjatë krejt kësa jave. Si po shkon, diri më tash, sepse ka që nga e hëna që ka nisur kjo javë? Po mirë, kështu po ka këgja shumë obligime për me i najtë gati, masi kampanja po është ka që madhe, edhe po ka shumë aktivitete që po zhvillon, po diri tash çdo gjë po shkon shumë mirë. Okay, çka është një javë e terapisë së artit? Është terapes që po mbahet në vendin tonë. Besoj që një grup i publikut janë ata që përsëri e përsëri vinë edhe e din tashmë rëndësinë edhe kuptimin e kësa jave. Por për të tjerët, si do të ma sfigoje këtë javë? Po, që të cekje dhe vetë, kjo është edicioni i 5 që mbahem javën e terapisë së artit. Kjo si kampanjë ka synim promovim në shëndetit mendor për mes artit si mjet terapeutik. Në më thonë, përgjatë krejt javës, na provoj me promovu shëndet mendor të zhvillu aktivitetet të ndryshme artistike. Krejt kjo mbahet në kuadër të javës ndërgjegjësimit për shëndetin mendor, në më thonë është javë ndërkombëtare. Edhe aktivitetet që zhvillojmë na, këte kanë qatë qëllim, promovim në shëndetin mendor. Në fillim, kërja ka njësë kjo javë, u konë si një njësë me vogël, ku vetëm kena dashë në promovu shëndetin mendor për mes artit, po tash në këtë edicion e 5 u transformu kampanja, edhe u bo një loj festivali për shëndetin mendor, ku në bashkëpunim me 14 organizata tjera të shoqëni civile, kena mri me i realizu 22 aktivitete për gjatë krejt javës. Okay, për para se dolim të aktivitetet, qka është terapia e artit? Si funksionon një terapi arti për personat të themi me komplikime të ndryshme, emocionale, mendore, brenga, angë dhe strese? Terapia e artit, kështë si qasje terapeutike, është pala e re, edhe nuk ka shumë studime që janë bombi të, po ka psikologë kështu jashtë Kosovës që përdorin si qasje terapeutike. Kjo si qasje është shumë atraktive për personat që kanë probleme të shëndetit mendor, se i ikë pak asaj stigmës të psikologët me shku me folë për problemet, edhe e kanë shumë aletë masnej me hi në qëtë fushë. E mira e terapisë artit është që gjithkush mundet me bo, edhe ka format të ndryshme të artit që mund me ju përshtatë gjithkujt. Dhe më thonë, kjo nuk është diçka që theksohet vetëm në pikturim, mundet mu bo dhe përmes valzimet, përmes këndimet, përmes skulpturimet, gjdo forme artit që egziston, dikush mundet me gjithë vetën ta dhe me përfitu pe i saj. Si funksionon, për shambull, si mund të bëhet një terapi për mes valzimit? Unë e di që në momentin kër ne shkojmë në valzim, jemi në levizje dhe natyrisht në gjdo sport tjetër fillon dhe shtohen hormonet tona të lumëturis, kjo natyrisht do të ndikoj paka shumë, por si terapi, si është mënyra e funksionimet? Tash si gjdo terapi tjetër që egziston, si gjdo qasje terapeutike, nuk është diçka